Në një mbrëmje festive në mjediset e Velipoja, Grande Europa Resort u përmbyll turneu i parë ndërkombëtar i futbollit për policin IPA, që bëri bashkë në Shkodër trupat policore të 23 shteteve. Jo vetëm garë sportive, por edhe frymësie karakterizoi këtë aktivitet 4 ditor, ndërsa për më të mirët u ndanë çmimet përkatëse me diplomat dhe trofet. U zgjoll ky moment që duke i falendëruar që Shkodra dhe Shqipëria u përzgjollën për edicionin e parë, që kryetari i Këshillit të Qarkut Edmond Dou u jepte certifikata falënderimi 4 anëtarëve të shuar të IPA, presidentit të bordit ekzekutiv Martin Hoffman, kryetarit Komisionit Sociokulturor Christos Parginos, si dhe drejtuesët e IPA Romani dhe Maqedonia e Veriut, Mihai Tartarenau dhe Injo Stojkov. Në emër Këshillit të Qarkut Shkodër kam kënaqësinë dhe privilegjin që të jemi së bashku sonte në qytetin tonë mikpritës. Në këtë ngjarje të jashtëzakonshme sportive ndërkombëtare, në turneun botror të futbollit IPA 2025, i cili sapo përfundoi me sukses. Ky aktivitet ka qenë më shumë se sa një garë sportive. Ai u kthye një simbol të vërtetë bashkëpunimi, vëllazërimi, respekti mes forcave të rendit nga gjithë vendet e ndryshme të botës, duke përçuar përmes sportit mesazhe të fuqishme, paqe, solidariteti dhe uniteti. Jemi ndjerë jashtëzakonisht krenar që Shkodra, qyteti ku lindi futbolli në Shqipëri, ka qenë këtë vit qendër aktiviteti ndërkombëtar dhe një mikpritjes idenë për gjithë ju. Turneu që lam pas nuk ishte vetëm një garë në fush, por një përvojë e paharrueshme për gjithë ne. Shkodra u shfaq ashtu siç është, një urë që lidh njerëz dhe kultura, një qendër ku sporti, historia dhe mikpritja bashkëtojnë natyrshëm. Sot kisha nderin të ndaja me ju një nga përgjegjësitë më të këndshme që më jep të qenit kryetari i Këshillit të Qarkut. Të nderoj 4 personalitete të shuara të IPA në rajon, të cilët me përkushtim, vizion, kanë ndihmuar në forcimin e lidhjeve ndërkombëtare, në rritjen e besimit dhe në promovimin e vlerave të kësaj organizate në shërbim të shoqërisë dhe paqes. Ky turne tregoi edhe një herë që sporti është një gjuhë universale që i bashkon njerëzit. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj, për frymën e garës së ndershme dhe për miqësinë që sollet me vete. Presidenti i bordit ekzekutiv të IPA, Hoffman, falenderoi drejtuesit e IPA Shqipëri për mikpritjen dhe organizimin, si dhe kreun e Qarkut Shkodër Edmond Dou për vlerësimin dhe mbështetjen ndaj këtij aktiviteti. Dua të falenderoj të gjithë pjesëmarrësit që u bën pjesë këtij turneu të parë, si dhe drejtuesit e IPA Shqipëri për mikpritjen e jashtëzakonshme. Urimet përzemërta për ekipet fituese, Shqipërinë për djemt dhe Anglinë për vajzat. Ky ishte edicioni i parë dhe natyrisht jo çdo gjë mund të ketë qenë perfekte, por jemi të përkushtuar të punojmë që çdo edicion të jetë edhe më i mirë, që nga i ardhshmi kudo që do të zhvillohet. Faleminderit për gjithçka. Kjo është një dëshmi e qartë e miqësisë dhe bashkëpunimit të shkëlqyer mes nesh. Jam i nderuar edhe për certifikatën e falënderimit që mora nga kreu i Këshillit të Qarkut të Shkodrës. Ky organizim që bëri bashkë mbi 500 efektiv policie të 23 shteteve, dëshmoi edhe një herë se vendi ynë tashmë mund të presë me sukses edhe aktivitete të rëndësishme ndërkombëtare. Edicioni i parë pati përfitues Shqipërinë për djem dhe Anglinë për vajza.